Mitrovica, televizioni i parë shqip në rajonin e Mitrovicës. Njeriu i shquar i letrave shqiptare Mitrush Kuteli nga Pogradeci shkroi poemën kosovare të interpretuar sot nga artisti i merituar Mirush Kabashi. Jam shqiptar, jam kosovar, Mirush Kabashi. Jam shqiptar, ai kosovar. Zote krenar, zote bujar mi këtë dhe, që e kam si fej, pa i dhe për mbi fej kam vatan, e kam atë dhe. Ti o shkia, po fërret, ti o shkia, po për te gjellat mëret, se unë jam barbar, pa jopëre, nuk jam si për te ti. Si po buqeti, ti o shkia i zi, po vandin ti me dua, lidin, e dua, e nuk dua zot mbi mua, se jam këtu kur nuk ish njëri, kur nuk ish kufi as t'ki njëri e as shkia të zi, se jam këtu kur marizi, ish i liri, kur nga një detë në tjatërin detë, ish as zot vetë, pa ju njëm të nga moti, kur vetë zoti e bëri fushën fush, e malin mali. Unë jam këtu, e do t'jem den babaden, morë sa malit bat hi, e hini mali për sëri. Ma thonë emërin, Basim Kerim, mbetur jetim kjo vogli, jam si mshe, si mje, kësul barë dhe kërë e liel me një shami, me tri shami për të rimëri. Jam e shtërmall, i vërash, jam e bojali, dhe sytë mi janë plot shkëndi, si patërdi dhe kamuri, pa i si s'ka njëri, për liri, për drejtësi. Ma thonë emëri në sim kërim, mbetur jetim që vogëli, se babën ti më vra në qarënikët, për të përët shnikët dhe glavnikët. Ma vranë se urë dhe rida vojvode dhe krajli vetë, këtë vritet, sa është Kosovar, dhe se i sot mi këtë dhe. Dhe tokën që e kisha nga baba, nga gjyshi, dhe në babaden për i qindra vjetë, për i mira vjetë ma muërën. Pa i ma muërën vatanin që e desat si gjanin, ma muërën me armë në duar, me gjak në duar agrarët, gjandarët, tuxarët. O borën ma muërën, po borën më mua në gjerë në shtëpi, dhe ngritën për vete shtëpi në sytë e di, ja unë, e unë që isha zot që kjo motë, mbeta pavë e, paj bujk pavë e, bari pa kope këtu në dherim tim, dhe plori më ndryshk, hambari më vyshk, po shpresa, pa jobre, shpresa nuk më vyshk, se dorova sa nuk doron njëri e përëndi, më thonë të shkruan vojnike dhe mifanike kombi tim, po zdesha. Më thonë armë që të vrasë volanë, si pas kanunit jakut, për nuk pranova. Më thonë të ngëri hemetik, e të shkoj atje ku tje dhe puthet në dhe, në Stambol, në Anadol, mërë dhe mëtej, se vetëm andej pas ka për ne, popull pas zotë vënd bol. Pa i mali vandit nuk mla, pa i gjaku babës nuk mla. Edhe në veta këtu, raja në raja si tjetër s'ka. Në urinë që së mbi në sklavëri të shkjau të zi, në thanë që të shkoj dhe në Albani. Vataniri i kombi tim si shkoj Hasani, Selmani e Dani. Pa i do të një toka nuk unë dava. E mbeta t'jem ku jam e ku do t'jem. Mbeta të ha një buk zëherë, lagur me lot njomur me vrerë, po të pres një tjatër më njës. E ditë për ditë e net pas net rojta vojta ka banë në shkja, po përita t'vi dhe për mu dita. Tani, sot! Liri! Do t'a shëmë shkja kufin që kënë rritur ti në vandin tim, edhe për mi varë të babësim, do t'a shëmë me zjarën e shpirtit, të vojtis dhe të rejtis, me zemërim e vrull të malë kisë kam barim, se vjetë më qave, më ndave, më vrave, armik gjelat, armik lugat, mor t'i bëra zape, e unë sutramë.
Ti nise kufire me gjemba, fortesa ti ngrite, e unë ti shamba e tani. Tani atje ku ti o shkja i zi, ke ngritur fole, që të sajnë e ndajnë pasëri. Pa i nesër, nesër do shkoj e do valoj i parmendë, pa i do i bjarës mes për mes. Në gjerë në pres do humbas në gaz në grurin tim, të birit tim, sot e për jetë e jetë pas jetë. Pa i do ndim, do të ndese si do të flasë me zëtë kjeti madë vetë nga veri poshtë. Të mbroni dhe, me zjarë të mbroni, me gjak të mbroni, ta derë një gjakun me grusht e plot, po kur lot, as sot e as mot, se loti e shtërobëri, gjaku njëri. Po kam një zemër në gjoksin tim që i papushim rësideri me babën tim kër e kujtoj, vajtoj. Të pash të vrarur, baba, pa që filë si për hata, rrethe për kjartë me gjendër ma. E deshat për tas, po nuk për ti të dut. Por deshat qaj, po nuk qaba dut. Pa një pik lot, edhe prita sot që të derë një lot. Tani! Tani jam gati të vdes që sot, se rëj për mot, mbytur me gjak, po jo me lot, për këtë vë e, që e kam si fe, edhe për mbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe, ej, po buqas me zë ka ba, sa të të gjohë të qilë nga, sa të të gjohë i fund dhe kërej, kush gjak shqiptari ka në dej, shabon baba, dhe stonë të ma, ej, kam binir të sëvarë, ti sot krenar, ti kom shtiptar, ti djeleri, edhe ti pleqeri, bëju gati për vrullë të ri, për liri, për shtipëri. Tani, tani o shkja i zi, ja unë, o ja ti, morë po unë, e jo ti. Se jam këtu kur s'kish njeri, kur s'kish kufi as t'ineri as t'kabzi. Se jam këtu kur malizi, me shumati e dalmati zambane kjo shteri, ishi viri. Kur nga një betë në tjatërin vetë, isha zot vetë. Pa jun jam këtu nga moti, kur vetë zoti e për i fushën t'fush, e malin malin, ej! Un jam këtu, e do t'jem den papaten. Por sa malit bat hi, e hi një malë për sëri.